Inspektoriati i mjedisit ka vënë në fokus të gjitha ato parcela në pyje, të cilat më parë shfrytëzoheshin nga firmat që kishin kontratë për prerjen e pyjeve. Kontrolli në këto parcela që janë kryesisht në zona malore e bën të ditur kryeinspektori i mjedisit Edmond Tërthorja. Këtë muaj ne do kontrollojmë bashkë me këtë grupin e task forces të gjitha parcelat e shfrytëzimit që kanë qenë me leje deri në shpallën e moratoriumit apo deri në fund të vitit kalendarik të 2015, apo në të gjitha ato parcela që pretendojmë që janë shfrytzuar ose ka pas shkelje të preve në lëndë ndërsore, të cilët do verifikohen dhe do inventarizohen. Me këtë rast kemi lajmëruar edhe njësitë vendore që në çdo pjesë të këtyre që është pronë e këtyre të jenë me ne. Kontrollet vijnë duke qenë se parcelat që shfrytëzoheshin më parë janë një potencial për të prerë në mënyrë të paligjshme. Ne do i kontrollojmë të gjitha këto kadastra, kastra ekonomike pijore si quhen fond pijor, për ato që kanë pas me leje shfrytëzimi apo leje operacionale për pastrim, si dhe sigurisht edhe për ato ku ka pas dëmtime për të evidentuar. Dhe kjo është edhe në kuadrin e inspektoratit të mjedisit dhe pyjeve, ka sektori policisë pijore për evidentimin e pranverës, pra për si ka ardhur ky fond pijor pas dëmit. Kryeinspektori Tërthorja flet edhe për rëndësinë e task force-së së krijuar së fundmi e quajtur Roja e Gjelbër. Krijimi i task force-së ka një sensibilizim më të gjerë edhe politik, por edhe logjistik për të dhënë një efikshmëri sa më të madhe moratorium dhe respektit të këtij ligji për mos prerjen e lëndës ndërsore ose mos edhe ndërhyrjen e fondit pyror nga gjitha mënyrat si gryrje, ndërtime etj. Sigurisht edhe nëpër zonat e mbrojtura, në cilat do kontrollohen bashkë me agjencinë e zonave të mbrojtura dhe këtë grupin e task forces për evidentimin e gjitha problematikën dhe parandalimin e çdo lloj shkelje në këto fondi pyror. Sigurisht është edhe mirë edhe për inspektoratin e mjedisit, sepse gjen mbështetjen të policisë shtetit dhe të ushtrisë, si me mjet ashtu edhe me burime njerëzore. Të gjitha këto masa dhe kontrole për pyjet kryesisht vijnë edhe në kuadër të zbatimit sa më të mirë të moratoriumit që ndalon prerjen e paligjshme të pyjeve.